Përshëndetje, jemi në rubrikën Top Flex, unë jam Pali dhe sot kemi në fokus modën, stilet më interesante dhe ato më të preferuarat nga të rinjtë. Por, çfarë na bën ne të dukemi bukur? A është e rëndësishme të shpenzojmë një mal me para për garderobën tonë, apo mjafton thjesht të kombinohemi bukur? Për të përgjigjur këtyre pyetjeve më mall, si, sot kam të ftuar Elkerin, i cili është model dhe stilist, gjithashtu edhe Gertën, student e gazetarist, por super apasionuar për modën. Pra Elkjer, si vishën të rinjë shqiptarë sot? Atëherë, duke parë që koha ka evoluar dhe Instagram është futur shumë në trendet shqiptare dhe njerëzit kalojnë sa më shumë kohë në Instagram, të rinjë shqiptarë shohin sa më shumë veshje dhe mundohen të kopjojnë, mundohen të shohin stile sa nga më të ndryshmet në për këto figura publike dhe mundohen të kopjojnë këto do me thëmë dhe kanë arritur deri diku të vishën mirë. Shumë gjaket interesante, a e keni blerë apo e keni stiluar vetë? Realisht, unë ishe vetë shumizën e rovet mijave dhe këtë gjaket është bërë me një material i cili është blerë i përdorë. Pse unë nuk mendoj shpenzoj shumë bi veshën time, pse një çdo njeri mund vishet edhe bukur pa shpenzuar shumë. Gerta shoh që pas ke një këmishë shumë të lezetshme dhe të veçantë, ku e ke blerë? Në këmisha që kam veshur sot është një këmish e ricikluar. Faktikisht janë dy këmisha, jo një këmish. Janë dy këmisha, e kam marrë papi tim ai si vesh më këto, i kam bashkuar në një dhe ka dalë diçka shumë cool, shumë e veçantë, domethënë për kohën. Tani ndodhemi në hyrje të bllokut, zonën më trend të kryeqytetit për të marrë opinionin e disa të rinjve. Po çfarë të vishemi shumë ngjyrat apo thjesht të vishemi thjesht? Të vishemi thjesht, të tregojmë vetveten atë. Okej. Po përsa i përket aksesorëve? Jo, nuk jam as pak, nuk më pëlqejnë. Personalisht mendoj që nuk ka nevojë të shpenzosh shumë, po të shpenzosh sakt. O mendoj si artiste që jam që thjeshtësia është bukuria. Nuk duhet shumë, mund të vishesh dhe me rroba që kostojnë pak lek dhe mund të dukesh i bukur. E rëndësishme është që thjesht i pastër. Pra goca dhe çuna, shpresoj ta keni marrë mesazhin. Ka pafund marka me çmime maramonse, po ajo çfarë na bën ne të dukemi vërtet bukur është guximi dhe imagjinata jon. Sigurisht, edhe një buzëqeshje në fytyrë. Bash do të shihemi sërish në Top Flex. Peace and love. Unë mendoj që gjithmonë transfuzioni i ri i gjakut në ekran vlen në një sens. Unë mund të ta jap një pop një stëndimon ty. Do të thënë, nëse tim finale do vish po njësoj, unë s'besoj që ka një kontratë pune. Pra gjithë këtu do duhet mendojnë kontratën e punës. Nuk është çështja me dalë në ekran. Ja, po e bëni, ja pas jave. Thënë kjo, Palush, unë duaj që ti të investosh shumë në... Mëri, këtë të vejta dhe... Artikulim, në rjetë shmëri, në rumbullakosje në fjallës. Dhe me ndjen një moment që zëri jotë më bëhet, më kthehet, më falë, po dhe më atëraron, do njerë. Kur të dëgjoj për shumë minuta. Me dhe atë zërat që thamë pak më parë, që urojmë të mos kthehen në jotë të pëlqyeshëm. Unë them, merë një vitë ko, puno, realisht, puno me pedagog të akademisë artëve që të mësojnë impostimet, qëndrimet, posturat dhe gjitha me ratë. Disi do jesh në Top Talent 3, super qunë. Besom. Okej, faleminderit. Unë fakt nuk mendoj që është vetëm çështje gjuhe dhe përdorimit të fjalëve apo një fjalori pasë që ja kemi thënë qysh prej fillimit. Kronika nuk ishte ndërtuar mirë. A në qëse ti merë për të pyetur se si duhet vishen, cilat janë trendet, ti i kishe në të njëjtin mendim të dy të ftuarit. Okej, kisha në të njëjtin mendim ajo rolli gjatë intervistës, sepse unë nuk e kisha menduar se thjesht pyetjet ishin çfarë. Gjithçka duhet menduar. I kisha menduar gjitha dhe intervista nuk ishte vetëm kash. Fat, por pyetjeve që si vishen të rinjtë shqiptar, kjo pyetje e përgjithshme, si dhe pse duhet ta thotë ai tipi? Okej, okay, ishte një stilist dhe një stilist ka një mendim më të gjerë për sa i përket veshjeve, por intervista ka qenë shumë herë më e gjatë dhe kemi kaluar shumë orë te intervista, sidomos vetë Vox Popet. Po thjesht kemi zgjedhur disa pjesë për të përcjellë një mesazh, që për ne nuk është e rëndësishme të kemi firmat më të shtrenjta në trup, kemi gjërat më të fundit, edhe të dukemi bukur, sepse kjo është vërtet një problem për shumë njerëz. Tani duhet të përcjellë një mesazh apo duhet testoje? Kuptoje trendin për rinin? Jo, nga kjo doli mesazhi, nga pyetjet që ishte pyetja e parë, që a duhet të shpenzojmë shumë për të ndjerë bukur apo thjesht mund të sajohemi edhe më shumë pak lekë. Fal, ti këtë jeshile e ke marr vetëm për një arsye. Që të kuptosh që nuk të ndihmon kjo. Mund të marrin gjithë mamin, tezet, nonat, xhajat, nuk i ndihmon kjo.
Pra, për të gënjy janë gjithë mjeshtra. Puna është që sa të vërteta t'ja themi sy njerëzve. Kështu që palë, kjo nuk është paterica jote. Okay. Ajo që ti ke ndorë është punosh me veten. Kështu që palë, puno me veten, shifemi vitin tjetër, gjithë mjerë. Faleminderit shumë.